zanatët më të vjetra të këpucëtarit, Lulzim Osmanin Kalipjani, po e punon me shumë dashuri dhe përkushtim që mbi 30 vite në lokalin e tij të vogël. Vullneti për punë e bën që të vazhdoj akoma, por që ende nuk ka parë interesim për të vazhduar dikush nga antarët e familjes. Si pas ti, zanatet e vjetra janë gjithmonë më pak të kërkura në Kosovë dhe si të tila, dita ditës po zhduken, ndonë se për fatë të mirë, një numër i vogël i tyre ende kanë mbetur. Punoj që 30 vite këtë zanot, një jarë këmi ishë si zanatli, ta një më dollë punëtur, ta shte kom në veti, ma rët ka posë punë ma shumë, po ta shu shtu shku të uzbet, kja të i hupë. Ka përfitime, nuk janë ashtu përfitimet në do, po janë përfitime me mojë familjen, muj me nëre qanta të femnav, qanta shkullore, gjithë atë lojët. Nuk kam të interesuar kur kam, nuk ka të interesuar për këtë punë. Me qafja kësha të rashigu. Veglat e punës, me cilat thot se është rritur që nga koha familjes, por të janë bërë të pandashme. Lulzimi na përshkrua një ditë të punës së tij, të cilën e bën me shumë përkushtim. Me se vjen shtikla është e hongët, e marmi, e dhanmi, e drejtojmë, krejt. Kur të mire drejtojt, e marmi, marmi masën e gumës, e marmi, e lepitmi. Është për shamën të këto shtikla që e punën o maherët. E vendoset? Po, e vendoset, mirët pasandaj kur të regulohet, mirët prejhet të rethi, ngryhet prapë mator. Është skalperi, briski për premjene, për ato që shkojnë, është premje për briski për me dhendë, ngërshojt, zumë pa për me shpu birat, trypit. Por, për kundër çdo vështirësie që ka zanati këpucëtarit, Osmani thotë se nuk i ka imaginuar ndonjëherë veten të ushtrojë ndonjë profesion tjetër. Në fund shton se janë po të njëjtat maqina me cilat ka punuar që nga koha kur është marrë me këtë zanat. Kjo është maqinë shumë e vjetër që e kam. Shumë e vjetër, ama kjo përprishje s'ka mjeshtër, s'm po gjon mjeshtër që të rregullojnë këtu. Apo të rejat janë pak ma dopta. Kë poshtë është kalupi për rritin e këpucav. Për një numër muna mi rrit numërin. I kemi lojlojt për femna, për fmi, për bura, kalupin. Kurse kena dhe këto tjetra me lartë, është prejsa për me lepit këpucat. është mekanike, po shumë funksionore për mua. Evolimet teknologjike kanë bërë që njerëzit të zëvendësohen shumë lehtë nga makinerit të ndryshme. Zanatët e vjetra si e i këpucëtarit thuaj se janë harruar dhe nuk preferohen më nga brezat e rinjë.